Replikë, replikë. Replikë, për shkak të përdorimit të emrit. Kam përpara një kërkesë të firmosur nga deputeti që sapo foli, i cili për këtë shkeljen që paskemi sjellë ne, ka propozuar amendamente. Në komision, patjetër. Domethënë, ndryshe themi, ndryshe bëjmë. Ç'të bëjmë ne të shkretët, ç'na ka gjetur me ju? Sa i përket kësaj kërkesës, pa dyshim që të mblidhet në Komisionin e Jashtëm, këto të shqyrtohen. Pra, e paskemi tejkaluar fazën e procedurës, sepse na paskan ardhur amendamente. Kështu që këtë teatrin me këto deklaratat, këtë teatrin se gjoja na paske gjetur zotrote një zgjidhje procedurale, e para që ta dish, kur bëhet fjalë për angazhim ndërkombëtar dhe pjesëmarrje në organizata ndërkombëtare, institucioni i Presidentit të Republikës është përfshirë, sepse brenda gjithë dosjes përkatëse do të keni edhe plotfuqishmëritë apo autorizimin e Presidentit të Republikës. Që ta dini këtë gjë, se ndoshta ju ka shpëtuar. Po kërkoje, se do ta gjesh në komision. Shko në komision, e pyet përfaqësuesit e qeverisë. Aty e ke. Prandaj, zoti Kryetar i Kuvendit, për të mos humbur kohë, ju lutem të kalojmë në votim kërkesën tonë. Shqipëria edhe kryeministri vetë nuk ka kohë për të humbur, për të marrë menjëherë detyrat që burojnë nga pjesëmarrja në këtë kartë të Bordit të Paqes. Faleminderit! Jo, zoti Bardhi, për procedurë e morët fjalën, folët. Folët, sepse jua dhamë kohën bashkë me 10-minutëshin e diskutimit. Replikë mbi replikë nuk mund të bëhet. Për çfarë e ke? Procedurë e more fjalën. Fole për procedurë. Zoti Shehaj, dhe më pas kalojmë në votim. Jo, vazhdo. Ma dha mua, okay. Zoti Kryetar, ndërkohë që ne flasim këtu dhe flasim për procedura, po ndodh diçka historike në Gjykatën Kushtetuese, zoti Kryetar. Zoti Shehaj, kjo nuk ka lidhje me procedurën. Për procedurë, për procedurë, zoti Kryetar. Ne jemi institucioni i Kuvendit të Shqipërisë. Kemi agjendën tonë, ju lutem flisni për agjendën tonë nëse keni diçka, për rendin e ditës, për ditën e sotme. Zoti Kryetar, më lejo ta mbaroj, ju lutem, se do dal te procedura. Dakor? Tani, zoti Kryetar, Prokuroria ju është drejtuar deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë për heqjen e imunitetit të zonjës që është ulur aty, sepse do ta arrestojë. Neve, si përfaqësues të Partisë Mundësia, na është mohuar e drejta të kemi provat mbi të cilat prokuroria kërkon arrestimin e asaj zonjës që është ulur aty dhe po qesh dhe tall. Të lutem, të lutem, të lutem. Kjo nuk është procedurë. Nuk është procedurë, nuk ka lidhje me rendin e ditës sotme. Zoti Berisha. Vetëm një pyetje: a jeni gati ju? A jeni gati që Ramaduro t'ia transferojë, t'ia delegojë kompetencat Lubi Ballukut? Ju lutem, zoti Berisha. Na u përgjigjni në këtë pyetje. Jo me këtë gjuhë. Kjo është pyetja. Në Parlament, në kuvendin tonë nuk e lejojmë këtë gjuhë. Po, po, kjo. Jo, nuk e lejojmë këtë. E shef? Këto etiketime ju ka kaluar koha. Jo. Të gjithë jeni lubistë. Jeni lub... Zoti Fatmir Mediu për procedurë. Jo. Kryetar. Jo, pra. Po jo, pra, Kryetar. Po ofendon, po fyen. Zoti Bardhi jua bëri të qartë një kërkesë. I cili o Gazi, a mundet pastaj? Pra zoti Bardhi jua bëri të qartë një kërkesë që lidhet me ju në radhë të parë me gjithsecilin deputet këtu, të respektojmë Kushtetutën. Dhe kjo është një çështje që tejkalon dëshirën tonë. Se po vazhduam kështu, unë nuk e di se do kemi më parlament apo jo. Ne në mënyrë të padiskutueshme që për çështjet e sigurisë dhe marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për Bordin e Paqes biem që të gjithë dakord. Por nuk mund të biem dakord për të mos respektuar Kushtetutën dhe procedurat. Sepse kështu siç po bëni ju, do vini një ditë dhe të propozoni Edi Ramën me mandatin e Bajram Begajt për t'u bërë mbreti i këtij vendi. Dhe pastaj do ta aprovoni, mbreti u çmend dhe do dalim të gjithë thonë rroftë mbreti. A ka mundësi të respektojmë Kushtetutën dhe procedurën? Kjo është e thjeshtë. Faleminderit. Natyrisht që kjo është një mbledhje që mblidhet konform Kushtetutës dhe Rregullores, pa dyshim. U thanë disa të pavërteta, të cilat mirë është të sqarohen. U tha që po vendosim për një vendim i cili është i pafirmosur nga kryeministri dhe i pakundërfirmosur nga ministrja e Jashtme, nuk është e vërtetë. Ky është vendimi i firmosur. E para, e dyta, lidhur me këshillat tuaja për respektimin e Rregullores edhe të Kushtetutës, ju siguroj që dhe Kushtetuta që ju flakërit si gur është marrë, është ngjitur nga ne dhe është vendosur në raft, në respekt të Kushtetutës, zoti Bardhi. Hedhim në votim për miratim kërkesën për shqyrtimin me procedurë të përshpejtuar të projektligjit për ratifikimin e marrëveshjes së pranimit të Republikës së Shqipërisë, përfaqësuar nga kryeministri Edi Rama në kartën e Bordit të Paqes. Votimi është i hapur me karton. Kush është pro? Numëro votat pro. 80 vota pro. Kush është kundër? Kush është kundër? Numëroni votat kundër. 22 vota kundër. Kërkesa për procedurë të përshpejtuar miratohet. Me miratimin e kërkesës për shqyrtimin e procedurës të përshpejtuar të projektligjit për ratifikimin e marrëveshjes së pranimit të Republikës së Shqipërisë, përfaqësuar nga kryeministri Edi Rama, në kartën e Bordit të Paqes, u vendos që ky projektligj do të diskutohet dhe miratohet në këtë seancë plenare. Përpara se të fillojmë me shqyrtimin dhe votimin e projektligjit, është e domosdoshme të mblidhet Komisioni për Europën dhe Punët e Jashtme për të shqyrtuar projektligjin. Komisioni për Europën dhe Punët e Jashtme do të mblidhet në zyrën Gert Bogdani, këtu në godinën e sallës plenare. T'i japim kohë 1 orë e 20 minuta komisionit dhe të rikthehemi në orën 12:00 për të vazhduar seancën plenare me shqyrtimin dhe projektimin dhe miratimin e projektligjit. Faleminderit, shihemi në orën 12.